Unë fakt e kishë Luan, kisha goxha kureshtje, për mënyrën si do shkonte dhe çfarë të realizonte kjo mosbindje civile. Pasi më vindë mëndë që dy mosbindje civile më të mëdha që janë realizuar në historinë e njerëzimit, dhe para është Mahatma Gandhit, e cila qovi dhe në pavarësinë e Indisë nga kolonializmi anglez, britanik, më falë. Ndërsa e dyta, si mosbindje civile, ka qenë lëvizja e Martin Luther Kingut në lidhje me të drejtat e popullsisë afroamerikane, ose e diskriminimit për njerëzit me ngjyrë. Tani të mendosh për shembull që në vend të Mahatma Gandhit kemi flamur nokën, dhe në vend të Martin Luther Kingut është dikush tjetër, për shembull Gazbardhi, për shembull, po. Mi po problemi është që nuk më krijohet bindja se për cilën të drejtë po luftojnë. Domethënë po luftojnë kush e drejtë e shkelur qytetarit, sepse nëse konsiderojnë që është shkelit e drejtës qytetarit, që është dënuar me iman sigurimi Zoti Sali Berisha, për shkak se nuk i është bindur një vendimi të mëparshëm, të imasë sigurimi, pra rëndërimi pozitës vetë procedurale ka ardhur për shkak të vullnetit, jo se shkërkuar në imasë më rëndë se masat e tjera. Dhe dyta është edhe për shkak të dënimit të deputetit, ose ishtë deputetit Ervin Saljani, i cili gjithashtu dyshohet që e ka fabrikuar atë provë. Pra nuk është se ka qenë një provë reale, dhe ndaj këtij ndërmohet. Dyshohet, jemi në fazën, mund të flisnim me dyshohet derisa s'kishte një vendim gjykate, përsa ka një vendim gjykate që zbardhë vendimi gjykatës. Formalisht, po. Mbështetet mbi atë provë. Po, vendimi është në rregull, po unë që ta them me bindje, unë duhet lexuar arsyetimi, por mendoj që kemi të bëjmë me një fabrikim. Unë personalisht e kam shprehur në çdo studio. Ku janë të drejtat e qytetarëve? Dhe nëse do kishte me idenë që po dalin për mbrojtur të drejtat e qytetarëve, do kishte edhe një ofertë politike. Sepse po ta definojmë me dy fjali Luan, oferta politike që ofron sot kjo parti është një luftë kundër sistemit drejtësisë, dy luftë kundër faktorit ndërkombëtar, tre imponim ndaj sistemit. Në kuptimin që i këtij të vijon. Dhe unë mendoj që ka ndodhur një inflacion dhe një mosbesim nga ana e qytetarëve. Prandaj nuk ka mosbindje reale civile. Pse? E para është ajo që tha dhe zoti Lapaj. Pra duhet të dilte vetë Sali Berisha i pari, dhe të jep të provën që do bëj mosbindje civile dhe jam unë ai që do rrezikoj parë do thyej një vendim të gjykatës, një mas sigurie. E bërë një herë, mund ta bënte dy herë, pse s'e bën herën e dytë? Kjo mund të ndodhë. Po nuk ndodhi, mund të ndodhë. Kjo mund të ndodhë. Unë flas për çfarë ndodhi, mund të ndodhë. Do e kthej filxhanin në kafe, do e shoh po ndodhi. Jo, e kam pa dashmë jo apre fjalën, po unë thjesht po them. Akti takti parë nuk ndodhi. Event nuk përjashtohet, nuk përjashtohet këtë thot Albani. Pra teknikisht opozita ndoshta testoi ujrat përpara se ta bëjë. Dakord, po shiko, nëse në martesë, ditën e parë të martesës do akti dashurisë. Jo, ka një gjë, ka një gjë, më fal, Marsit ka një gjë që qëndroi tek ajo që thot Albani. Domethënë, opozita kishte kohë që ishte vetëm thjesht me vetveten. Po. Testoj sa mund t'i përgjigjen thirrjes së saj qytetarët. Dhe në një farmase qytetarët ju përgjigjen sërish siç ka ndodhur edhe më parë. Nuk dua ty tek numri më shumë apo më pak. Po. Dhe kjo mund të jetë një arsye për ta ushqyer veprimin e mëtejm të opozitës edhe tek ajo shfaqje mosbindjes civile siç. Jam dakord, po ka një problem Luan, sepse po të kujtojmë oferta politike dhe, se më thënë, ultimatumi politik ka filluar që në kone foltores. Zotis Sali Berisha ka thënë që kjo qeveri ka dhe 6 muaj jetë. Dhe do jetë një revolucion madhështor. 6 muaj e krejnë. 6... E krejnë. E drejtë. Po, e krejnë. Ja ka luar 2 vjetë e gjysëm 3, s'ka ndodhë asë ndryshim, protest mas proteste, dëmtimi mi madhi mosbindje civile është që thyje në një pasyrë ose thyje në një reklam nga ato të bashkisë, që në fund prapë adhe ato karike që digjen janë taksat e qytetarëve dhe ato gjama që thyjen, qofse duhet bërë një dëm real, domethënë duhet të tregosh konsistencë vazhdueshme. Le të dalin gjithë njerëzit që i kanë, tulen aty në mshesë siç janë, mos lëvizin me ditë. Kjo është mosbindje civile. Sepse dy njerëz që përmenda pak përpara kanë bërë në mënyrë paqësore. Pra mosbindje civile në kuptimin që ne do ndalojmë ditën e zakonshme civile, pra mënyrën si funksionon ligji, do zej trafikun e makinave, do zej lëvizjen e qytetarëve, pra një jetë normale e zakonshme. Do hyjmë në ambiente që nuk lejohet. Nuk lejohen e drejtë, nuk lëvizim nga aty. Unë përmenda, dhe bëjmë me muaj me ditë katër trafiku, po mosbindje civile me 2 orë edhe me 2 bomba molotov. Unë përmenda faktin e sjelljes me 2 vjeshta. Po Alban, në fund, më falni ta përfundoj edhe këtë. Ideja për ta përfunduar Luan është kjo. Nuk është vetë thelbi se tek mosbindja civile. Është ideja mbasi mbron kjo mosbindje civile. Çfarë duan të arrijnë? Në qoftë se duan të arrijnë një qeveri teknike, unë do e përfundoj me shprehjet e antistenit që e them kudo. Ka thënë këtë gjë antisteni, kush ka njerëzit nuk ka nevojë për funksionin dhe kush ka funksionin tregon që nuk ka njerëzit. Në qoftë se do kishin njerëz dhe mendojnë që janë mazhorancë politike, do kishin nevojë për asnjë funksion në qeveri teknike. S'është e vërtetë.
A thënë të kërkoj shumë falje, me që do më thënë. Jo, jemi në debat, po sigurisht, Koncepti i kërkesës për qeveri teknike ka lidhje me pasigurinë që prodhon korniza ndaç juridike, ndaç funksionale e zgjedhjeve. E morën 2017-ën qeverinë teknike, çfarë arritën? Mirë, pra, unë nuk po them. Ta bëjmë dialog. Unë jam krejt dakord me ju. Po, humbën në thellë. Ja. Humbën në thellë. Dhe isha arsye humbis me thellë, po. Analibi. Pasaj është precedenti madh demokratik. Fakti që e bën Maqedonia, se unë thashë ku e kanë parë, kur e ndigjova nga disa funksionarë që e kanë marrë shembull nga Maqedonia, se unë pritet ta merrin nga ndonjë shtet i Amerikës, pritet ta merrin nga Amerika bashkuar. Koncepti i zgjidhjes së koncepti i Maqedonisë nuk kam qeveri teknike tre muaj, ishte hera fundit kjo. Koncepti i qeverisë teknike nuk është as i ri as i pa konsumuar. A ka funksionuar, apo jo është një gjë tjetër? Precedenti na thotë që jo. A është kjo një alibi e opozitës së sotme përballë kauzash të... Precedenti thotë jo. Përballë kauzash të tjera, kauza kryesore që ka opozita sot është të liroj kryetarin dhe të dëshmoj që kryetar... E thotë më, dhe në pankartat që kishin ata sot. Jo, janë pankarta jo. Dali flamuri sot. Flamuri ishte i veshur. Unë dua të marrin Sali Berishën, Edi Rama, prej dore të nëzbrisin nga balkoni. Po, dhe ta vjet, dhe ti lojë karike me kryeministre. Po, edhe të thotë, jo fshevra zi. Jo të më qeveri teknike ne, po... Indrit, ta dhe gjojmë arsuetimin e Albani dhe rinë fund. Sikon, unë ju mirë kuptoj të gjithë. Dhe thënë, ajo që unë dua të them në fakt është, nuk është rasti që ne të bëhemi nihilist, apo të bëhemi le themi cinik në raport me një grup i cili në fakt është i zhveshur nga çdo lloj mjeti. Dakor? Do thënë, opozita ne e pranojmë faktin që opozita sot është e zhveshur nga çdo lloj mjeti përfshi dhe e drejta për të pasur një kryetar normal. Ky mund të jetë një problem i brendshëm i opozitës. Por zgjedhja e opozitës është një gjë ka 32 vjet normal. Ky mund të jetë një problem i brendshëm i opozitës në të njëjtën kohë, por brenda këtyre kushteve ne po flasim për një situatë de facto. Po pra. Do me thënë, po aqë sa po flasim për një situatë de facto që kjo opozit nuk ka rinë do të marri... Të mbash një njëri 32 vjetë është pikri ish fakti që s'dua një kryetar normal. Oj, dashur, ajo që unë po them është, fakti që opozita ka një set kauzash të ndryshme nga ato që një farë mënyrë deklaron dhe të cilat mirë keqë bëhen pak më prioritare se ajo që ajo deklaron qeveria teknike, e cila mirë ose keqë kërkon një moment tjetër edhe të reagimit publik, edhe të faktorizimit të veprimit, të në thëmë politik dhe ekstra politik të opozitës, për para se të ndodhë, për qarë syë e ndoshta pa dashi opozita, po e ndjekë si të... Mund të bëjë një pytje? Jam dakord. Të bëjë vetëm një pytje? Ty të kryon besim kjo leadership? Ty vetë personalisht? Të kryon besim? Pra, ty të kryon besim oferta politike e Zotit Noka, e Zonjës Vokshi, e Zotit Bardhi? Mua jo.